Konferenca ndërkombëtare rreth ndërmarrësisë grave u vlerësua si mundësi e mirë e promovimit dhe zhvillimit të grave në biznes. Zëvendës ministri i zhvillimit ekonomik Besa Zogaj tha se gratë kanë rol kyç në zhvillimin ekonomik të një vendi. Statistikat e fundit tregojnë se më pak se 10% e grave kanë të regjistruar pronën dhe për këtë arsye një numër i madh i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme drejtuar nga gratë nuk i plotësojnë kriteret për kolateral në marrjen e një kredie. Me qëllim të lehtësimit të kësaj pengese dhe ngritjes së rritjes së kredisë për sektorin privat, qeveria së bashku me donatorët ka miratuar ligjin për fondin e garantimit të kredive që pritet të filloj implementimin që nga prilli këtij viti. Zëvendës ministri Zogaj e vlerësoi si shembull të një gruaje të suksesshme në ndërmarrësi, drejtoreshën gjenerale të Radio Televizionit 21, Aferdita Saracini Kelmendin, duke cilësuar si grua të fuqishme. Ndërsa përfaqësues ja dhomës ekonomike të grave në Kosovë një herë është drejtoresh gjenerale Radio Televizionit 21, Aferdita Saracini Kelmendi, lërsoj se në bazë të statistikave, pozita gruas në shoqërinë kosovare nuk është e lakmueshme. Në Kosovë kemi vetëm 11% të bizneseve të grave në pronësi. Pre tyre 95% janë bizneset vogla dhe mikrobiznese që numërojnë dhe në 10 punëtorë. Barierat kryesore për gratë për të bërë biznes është korupcioni, konkurenca e pabarabartë, ekonomia jo formale, mos funksionimi i gjukatave, mungesa e qasjes në financat, cilën në përmendje dhe Besa, kamatat e larta në për banka, e kështu me radhë. Femrat kryesisht janë të punësuara në sektorët arsimit, shëndetësis dhe tregtis dhe përbëjnë dikurat 55% që meren me këto profesione, ndërsa meshkujt kryesisht janë të orientuar natyrisht posëm politik, edhe në sektorët e prodhimit, tregtis dhe ndërtimtaris dhe janë rreth 24%. Problemi kryesor mbetet në qasjet kufizuar në pronësi të tokës dhe në format e tjera të asjeteve kapitale që mund të përdoren si kolateral për kredi. Edhe pjesmarrëset nga vendet të ndryshme thanë se gratë duhet të jenë më të fuqizuara në sektorin e ekonomisë së një vendi. Në vendin tim në Turqi, niveli më i madh i papunësisë është i grave se sa i meshkujve. Ato kanë shumë probleme, ndërsa kanë pak mbështetje. Problemi më i madh çdo familje është papunësia grave, të cilat kanë nevojë për mbështetje më të madhe në fuqizimin e tyre. Pas konferencës, pjesmarrëset nga vendet të ndryshme vizituan objektin e Radio Televizionit 21. Përmes internetit ka transmetuar lajme në përgjithë botën.